Kjaratito bëhet xheloze, reagimi i saj ndaj Luisit pas kërcimit sensual me modelen, Kevina kthjella i thotë të gjitha. Banorët e shtëpisë VIP e kanë pritur natën e ndrimit të viteve me fest dhe ngacmime me njëri tjetrin. Protagonist është sërish Luisi, i cili ka bërë një kërcim sensual me modelen Kevina Kthjella, pak hapa më tutje për balltyre që ndrojnë moderatorja Kiara Tito, për të cilën këngëtari ka shfaqur një simpati të hapur. Kiara ka zgjedhur të mos reagojë. Megjithatë, përgjigja e saj ndaj Luisit në momentin kur ai është afruar pranë saj është përkthyer në xhelozi. Ajo i ka kërkuar të shkoj dhe të kërcej atje ku ishte dhe të mos qëndroj pranë saj.